Krasnicit, kanor, me mpo, për një aronin tema një Krasnicin, babën e tyne. Edhe Zotis e Nopja Shkroft, Bajramit, Hazirit e Adriatikit, edhe Ademit Nipit. Një ashtu dhe Bajramboja që ka një që jem këtu, ka orë pe bonjes, edhe këj hajë bonëshim, Zotis e Nopja Shkroft. Hajë të një kushketi! Unë jam Ali Krasnici. E pse ti Ali Krasnici? Se që s'gumën me kom. E Jasini kushëm? Jasini është Bajramboja. Pse? Se s'munët me qitë kumën me kom. E, halatu. Du më për të tërë, që dhe fmit e kanë deshtë Ali Krasnici. Se ju të majtë, dhe fmit. Një kërë botan që shqefa. Edhe kërë e gërë, vëlla krejt, krejt kanë kojtë për tonë. Ja, po, vëlla. Po, po, za i. E, allo, isha ka përqinë. Të e jupe, hajë bonëshi, zotë ju pofte i rrujtë të rrëllë shnashe dhe jupe. Kërëshë, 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 kërëshë. Kësi njerë, rrallë, zotë në ka po kebe njerë, po se ali ka sni që rrallë kom. Rrallë. E unë e ta shlupëna, a i ka shku në heret, zotë e pa shru me gjenet, e pa shku të basale e të feris ka sni që, edhe neve ku në qërë në ajës, shodan për tje krejtë në gjenet. Amen. Këtë poti shodan se në vetë, e zotë se vopja shku së krejtë. Amen. E, Bajramboja, të punite që jenë ardhjen të Krasnicës, se në theshmi Krasnicë, Krasnicë, ahtë ashtë tre në albonë e pinjonit. Tre Krasnicë që kemë shumë. Edhe një për potas, ti me në folë pak se një për mire, patë në talon fjallën. Në shëqojnë. Une ju falendroj këta bëdhe Alijës e një për dëthë. Falendirejt. Edhe, pasi Alira me t'i borë shpire në gëllë shumë kujtime, është t'i paharru shumë, është t'i pavdekë shumë, që shë kanë përqie dhe dhe këta, përshë një për të do, që shë kanë përqie që shë ka nej, që shë ka full, që shë ka që. E, unë të falenderoj edhe t'y e se ti i kreve do, që me në stetjet e një me ato i kreve ti, nuk kom nevoj dothen ato mi sek, po, të falenderoj shumë që më ka zohet që vinë e djemë dhe Alijës e njëpët. E thani unë, ishë në nga Alijë, shdo i hypa kjerët, po ta qef edhe me orët, edhe të ti me njaj pak, edhe mi po këta, që edhe një natë më kanë thirë, ta e më kumë atyre, më ka zohet pak. Po dhe sëtë kishë në qerë me orë, mi po, të në vend thonë dhe në ljotë thonë dhe, e kemi respekt dhe pasi Alijë Rahmeti po shpirti, në kalon shtekin qilë, po shka kemi me punë, dhe me punë zotë, dhe isha dhe Allah e ka kërtarisht me gjele. Amin, amin. Hajë, bërë, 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 bërë. Ti, jo që e këmë bëti hafë gjije ke orë. Jo, jo. Po ti e iste të orë këtë utë. Se gjyze me udës, ja ku pas bon të apim duket. Ja, po, vëllaj, Bili ke pashtë thonë që ke hodë dhe është e jodhja gjysa kur dur bja në mësaferë të po po s'pa vjen të rëkush në qërë mas me. Po s'da me shmu mësaferë dhe Bajramit jenë të unë, ku po në kaptas. E ti për shtata s'ke orodhë në nëjë fekaj. Ja, ja, po. Hajë në mësu të se ofja u shkëpjese. Na nuk harojë pashtë në jodhë. E ti ki kumë anë në njërë. Po, po, po. Dhe me t'hajë bafsh. Kjetë e t'vële bojën. Që ka orë? Kura më smërziti për Vasilalin, i sholla zotë që i ka shpërdy me gjenet të rune, unë si mas mirë, hiq pashive. Amen. Mos t'i ka shpashe harkosh. Ka me, ju që kini dhonë kontribut, ajo kontributi jetë,
na pengojme edhe kena menguë, po besoj që kanë menguë edhe ata që se kanë ngu në shtotejtër, po kur të vinë pa kanë skoqore pa orë se fortjori është si kur brumi furrazijës, e bën brumin, a bën buk, a kifle, a burek, a qka doj bën, po piqat i brumi, a po fortjori është krejt ajo që hajë bashkë me mbetë. Isholla e kujtim, po në që se konaj edhe që kena posë, që është mirë, me vonjes, po na e bom shok pak ma vonë, se i pa ta thonë allë atëherë. Basi ali, ta që unë e s'ku posë, mund si mu afruat me të dhonë dhe të morë, ka se s'njohë që njerë tasë me morë frime. E, që shto o konë, për shka kime bo, jeta e bëmë vitë. Pa përshe me me të atëherë, në të bimë një krasin që, sa të trekim. Kë bajrami i krasin që sa zigri, edhe kë njipi. Tre, po për tre, sa një zbojnë, nështë, hisë kotra, krasa, nështë, tre, po. Ljoki, lesh të këtë madhë, shteki me blokit të zërë me zonë. Shumë zërë. Unë e alo po shkoj po birit në nëmën babgjyshi, se nëmën tem hitë se hitë, për nëmën babgjyshi. Valoj, ku metë pa menë kërë që blokit, për në cuthat më ngrësëm, pasi kë keni pja tjivë, nëse këm po menë që me ka njëfë kush këtë asë një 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 një. Qëmëshia. Gjela po shakë se më kujtove, miroj desh një babi një shukit të avokato ajtë, e shkova me po, të full, një plak, 90 ta kahë, unë kërët thash i monoputë, kërën e i bafitit. Bafisa, e vëlla thash i djeulli ti jam, po më kajtë me unë bafit. Që e thash, po bësi bafija s'ka po të pesh në orkën. Ka i gjithë dojtë thash, një zërët, ka unë lavit gutën, ha, fa halo, edhe për me në emën ti edhe mund që i të për kërët emën. E, tashti edhe... Vesh edhe ty ule pa të gjojtë shumë aty. Ha? Edhe ty kam pa të gjojtë shumë. Paloj, paloj, e falendorejt si në gjirin e parë, dhe kutën e parë. U sa me mirë të ata në kanë lëmë tash. E hajë më shi krejtë. Po u gjirë. Yeah.